në lidhje me borën apo me Ariolën, jek kush ka qënë përgjigja e Adheut. Adheu është personazhi i cili gjendet në çdo lajm të showbizit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Për krah Borës, për krah Antonelës, Ariolës e të tjera. Edhe pse nuk është një banor i njohur, bie në sy fakti që komentohet njësoj sikur të ishte brenda në shtëpinë e Big Brother VIP. Fajtor për debate shumë të flakta aty midis Antonelës dhe Ariolës që treguan se kanë miqësi me të nga jashtë dhe hodhën akuzat xhelozie. Antonela pretendon se Ariola është xheloze për të, pasi mes Adheut dhe Ariolës ka diçka më shumë se shoqëri jashtë, sigurisht e mohuar nga kjo e fundit. Aludimeve ju erdhi fundi kur Adheu foli dhe është shprehur se me Ariolën ka një shoqëri prej 7 vitesh. Kjo është e vërtetë, kam shoqe dhe Antonelën, nuk është siç thot Antonela, nuk jemi të lidhur. Është sherr banal. Kur jam futur në emisionin dashurisë, vetëm Ariola më ka mbështetur. Antonela ka menduar se mund të kemi lidhje bashkë. Pas pyetjes nëse do të futej në Big Brother VIP, ai tha, "Nuk jam unë për Big Brother. Nuk e shoh veten të mbyllur, nuk jam mësuar i mbyllur. Do të martohesha me Monikën, është shumë e mirë, është lojtare e mirë, më pëlqen." Ka qudesh që Antonelës, Ariolës dhe Borës t'i shtohet tani edhe Monika si konkurente.